Banorët e Dugagjinit u ngritën 2 ditë më parë në një protest për herë të dytë brenda pak ditve për të kërkuar ndërtim në rrugës që lidh Shkodër me njësitë vendore Pult, Shosh dhe Shalt të kësaj krajine. Pasaj proteste pat një reagim të mazhorancës fillimisht me deputetin Benet Beci, i cili shprehu mbështetjen ndaj banorëve ndërkohë që bashkia e Shkodrës nuk vizonte një reagim se çdo investim dhe punë pa kryer vjen si pasojë bllokadës nga qeveria. Ndërkohë që ministri Elisa Spiropali, që është edhe deleguara e PS-s në këtë qark, ka thënë këtë të marrë se është gati projekti për ndërtimin e rrugës me financim të qeverisë qendrore. Bashkë me Benetin, Perfektën Majlinda Ngoni dhe drejtorinë e Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritan Agolli, biseduam shtruar me përfaqësues të grupit organizator në protest, së drejtës për rrugën e Dukajgjinit. Dukajgjini është një thesar sa e njohur po aq i pasbuluar, i Shkodrës dhe i Shqipërisë, për shkak të potencialit natyror, turistik dhe zhvillimor. Ndonse rruga është në inventarin e Bashkisë Shkodër, Fondi Shqiptar i Zhvillimit me financimin e qeverisë ka bërë të mundur hartimin e projektit teknik. Ajo tha se prezantimi i projektit do zhvillohet në një takim të zgjeruar në fillim të muajit prill dhe kosto e realizimit të këtij investimi po negociohet si pjesë e paketave të financimit të donatorëve ndërkombëtar, në kuadër të një programi zhvillimi për Alpe dhe rajonin e Shkodrës.